Për më shumë se 5 orë, në këtë gjykatore u lëshuan audio incizimi nga ana e prokurorisë. Me dëgjimin e provave materiale, ka vazhduar gjykimi ish kryeshefi të Komisionit të Pavarur për Media, Luan Latifi, i akuzuar për korrupsion. Në këto audio incizime, u dëgjuan bisedat në disa takime të Latifit me njërin nga pronarët e kompanisë Telkos, Elhami Haziri, dhe ish drejtorin e administratës dhe financave në KPM, Arben Bilali. Disa pjesë inkriminuese të Latifit, prokuroria e rastit më pas i citoi edhe para trupit gjykues. Llogarete, sapi ja hjek dhe atë s'ka nevoj me pagu në shtet, e me këta kryhe. Citimet e prokurorës nxitën reagime nga avokatët si të palës e akuzuar, ashtu edhe asaj të dëmtuar. Pikesh citon, Sara, pikesh citon. Po, o nga pjesë. Tash vrejtë, tash vrejtë. Duke njohur korrektësin, sinqeritetin dhe karakterin e Elhami Hazirit, nuk guxon të pranoj paratë vetë nga Elhami Haziri, por të njëjtën e dërgon tek Arben Bilali. Madje avokati Latifit ishte më i ashpër në reagim, duke ju bashkuar edhe vet Latifi. Me gjithë respektin për zotin e kij, obligim ligjor, institucional të jam. Nuk dihem për gjithë për 90 sekond, nuk kam qenë në deri qarë bërë Albenit me Enamion. Trupi gjykues kërkoi disa herë nga prokuroria që të precizon të pjesët e audio incizimeve, por që e njëjta insistante që ato të dëgjohen në tërsi, pa shkëputje. Nuk mund në të endorë, sepse ka bashkëveprim, ka koordinim, ka biseda të cilat lidhen me zveti, kur i dëmtuari, gjithsesht Elhamiu, bisedon me Luanin dhe me Arbenin. Akt akuze ngritur më 15 shtator 2021, ngarkon Luan Latifin se në cilësin e kryeshefit të Komisionit të Pavarur për Media dhe Arben Bilalin e cilësin e drejtorit të administratës dhe financave në KPM, gjatë qërshori 2021 kishin kërkuar dhe marru shfat shumë prej 8.000 euro nga i dëmtuari Elhami Haziri, pronar i kompanisë Telkos. Ky i fundit për para që i kishte dhënë Bilalit para prakesht e kishte njoftuar policin për të dëshmuar rastin e korrupsionit për të cilin edhe po zhvillohet gjykimi.